Cilësitë e prozës së Gazmend Mahilit, e cila dallohet për thellësi mendimi dhe një psikologji universale, vin edhe në veprën e pesë të këtij autori. Kështu do ta cilësonin pedagogët dhe kritikët që prezantuan bashkë me autorin romanin më të ri në lëmin e letrave shqipe. Pendesa e Perëndive është një roman për vajzat dhe gratë, do të theksonte vetë autori Gazmend Mahili. Unë kam dashur të shkruaj dhe të qëndroj në anën, në pjesën më të dobët të shoqërisë që ka ekzistuar dhe ekziston. Për shembull, jam nisur edhe nga një rast konkret i jetës që më ka shtyrë ta shkruaj pikërisht këtë libër. Në Shqipëri ka pasur shumë drama njerëzore. Por unë nuk kam dashur të them se në Shqipëri kjo ka qenë vetëm një dramë, duke i dhënë sensin universal romanit. Ky libër shkruar për gjithë kë që ndodhet në planet, të paktën kështu mendoj unë, është shkruar për gruan kudo që ndodhet në botë, atë që ndodhet në Europë, në Ballkan dhe në veçanti për gruan shqiptare. Jo vetëm tema e trafikimit dhe ajo e përpjekjes për të ecur në rrugën e ëndrave, por edhe stili i këtij romani është vlerësuar te jetë unik nga të pranishmit dashamirës të veprës së Mahilit. Amin Maluf, një shkrimtar franko Libanez, thot se identiteti çfarë është? Është thot ajo ADN-ja e shpirtit, është emri mbi emrin. Gazmendi nuk e ka këtë, ka vetëm tre emra. Ka emrin e Flogertit, që e konsideron me unin, ka vetën e dytë si pas rastit Leart apo e Linda, dhe ka Perëndit, që dhe Perëndit janë veta e tretë. Është thyrje e modeleve. Je i pa kopjushëm. Është letërsia e jo e identitetit autentik, po e një identiteti ironik. Nga paratone e Diana Çulit, botuesja veçoi stilistikën që sjell ky roman në gjuhën shqipe. Kemi përdorimin e organeve njerëzore të disa njerëzve për të shëruar disa njerëz të tjerë. Autori përmes veprimeve dhe reflektimeve të personazhit të tij merr pjesë në një debat të madh social dhe etik, edhe për të shërbyer një kauze. Këtu nuk hasim në regjistrin satirik, ironik apo polemik, si ndodh përgjithsisht në romanet e këtij lloji, por atë poetik që e përmendëm më lart dhe që është përzgjedhur gjithashtu për një qëllim të caktuar, për të denoncuar padrejtësitë dhe për të triumfuar vizioni i tij i dashurisë në botë. Ky roman, Pendesa e Perëndive, Gazmend Mahili, vjen si një sukses në kohën tonë. Ai ka një pikëllim të madh që të shirohet për mes të prozë, dhe këtë pikëllim pasaj e poetizon. Nga ky pikëllim lindë poetike. Autori jeton për te kufive të Shqipërisë, por me anë të librit dhe letërsisë, arrin të shkrijë kufit e të komunikojë me lexuesin e tij. Rikthehet her pas here e gjithmonë në prozë. Madhështia e mbrapsht është novela e parë botuar, pasaj vjen përmbledhja me tregime dhe novela në titullin Largësi të kaltra dhe Humbse të dëshirave, si romani që ndiqet nga titulli prezantuar tani më në titullin Pendesa e Perëndive.